Vesa nuk i ndahet Romeos, ja mesazhi që i dërgoi në Big Love dhe si reagoi Heidi. Ditën e djeshme, vëllai i madh i ka dhënë mundësinë Heidi dhe Romeos të lexojnë disa prej mesazheve që fansat kanë dërguar përmes aplikacionit Big Love. Ndërkohë që dysha ka marrë mesazhe të shumta nga fansat, familjarët dhe miqtë e tyre, një ndër mesazhet që ka surprizuar dhe përlotur Romeon ishte ai i dërguar nga ish-banorja e Big Brother VIP, Vesa Smolica. Romeo më prit që krijuam një shtëpi së bashku. Nga krau tjetër është shprehur se uroj që të të pëlqej, më mungon dhe të përqafoj shumë. Mesazh të cilin e ka shoqëruar me një ikon zemre. Vesë të dua shpirt, më ka marrë shumë malli, më falë që nuk të takova shumë në studio. Shumë falemderit, shpirt me zi po të presë, nuk e diskutoj që kam dalë shumë bukur. Lidhur me këtë mesazh, Heidi nuk ka bërë asnjë reagim, por në vend të saj ka zgjedhur që të shijoj pijen që mbante në dorë. Kujtojmë se ishte Heidi ajo që i dërgoi nominim Vesën për balet Dionës, Rozës dhe Franceskës. Kjo përzgjedhje e Heidit ka shkaktuar një debat të ashpër mes saj dhe Romeos, ku ky i fundit mendon që në gjithë të histori, ai ishte targeti për të adopsuar sa më shumë në lojë.